Në empati, edhe kur Zoti Njazi tha që maherët është duke u zhdukur kjo empati, kjo edhe për shkak të tranzicionit dhe për cilin janë duke kaluar familje, se sot gjithmonë më pak kemi familje kështu të zgjeruara, kryesisht jemi të koncentruar të kë familjet e ngushta që përbën nga prindrit dhe fëmijet. Ne unë do të ndalesha të përgjatë kësaj periudhe, kur ne e kishim atë iniciativen që ju bashkan gjithën të gjithë gazetarë, gjitha mediat për cilë të i falemderojnë, dinjitet për pensionistët, kërkohe i largimi kriteri që të domës dëshmërish se cili pensionistë të parat qitet gjdo 6 muaj për dëshmuar se është gjallë, gjithë që është jashtë për mendimin tim, që shkoj fizikisht të evidentoj që është duke jetuar, është te për mërbitet duke pas parësish... Imagino me ta kujtu gjdo 6 muaj që e shko të regojë se je gjallë, që do më thonë me si përpresim e vdekti. Edhe kështu mund të interpretuat dhe ajo që ndodhe dhe shpesh her shkaku i pamundësive fizike, kur nuk shkojnë të deklarohen, ose shkaku dhe i harresës, sepse ka të moshuar cilët edhe me mba mendje, fillojnë të kemë probleme, ju ndalit pensioni. Dhe dhe ta për një muaj, pra që ko sa nuk janë deklaruar, nuk e marrin edhe atë pak pension që në bindjen time është lëmosh. Edhe më pas do të regoj pëse është lëmosh. Ata do të të penalizohen edhe prej asaj drejtje elementare. Si dhe tjetra ka qenë rritja pensioneve, gjithë që nuk është që ka pas ndo një përmisim. Dejt tashti, kemi arritur që të moshuarit në bitë 80 vjeç, institucionet të marrin përsi për të shkojnë, të vizitojnë vetë, mos të detyrojnë të paraqiten në qendrat për punë sociale për dëshmuar se në gjallë. Gjithë që mund të abim fare letësisht edhe për moshat e tjera, nuk e kuptoj pse. Si dhe është marë vendimi që të njëhet kontributi i pensionistëve cilët janë larguar dhunë shumë nga puna, nga që ka qenë shumë diskriminuse, nuk janë konstituruar si kontribut pagus, ata cilët nuk kanë pranu të punojnë në atë sistem, ose janë larguar dhunë shumë, qoftë edhe nëse për një javë, 2-3 ditë nuk i kanë plëcuar 15 vite të stazhit. Ta shka është të ndodhë në këtë pikë, në këtë moment, dërisa gjykata i ka dhënë të drejtë pensionistëve dhe ata du të marrin pensionin si të tjerë që janë kontribut pagus, në kuvend ka vendim që të spostohet përkosisht kjo duke thënë se s'duhet e plot ju jepët këtyre që e kanë fitu këtë të drejtë, dhe kjo pra bëhet një subjekt i gjykatave. Në gjykatat tona të edit nga sinë e sistemi drejtësisë në Kosovë, shkaku i lëndëve të shumëta, mund të merë vite. Edhe është shumë e rëndë kër e kupton ti se bëhet edhe ndoshta me qëllim që mbrenda atyre viteve edhe një numër i konsiderushëm i pensionistëve ndoshta dhe zotje në gjallë. Êshtë edhe mshme për ta thënë, po, ja që realiteti është po ka që i vrashtë. Dhe që i të lëmosh, nga që nëse themi se ata jo kontribut pagus, paguhen 100 euro, dërsa të tjerë maksimumi dherën e 265 euro, në shtetet për rrëth, pensionistët paguhen 2 fishi i pensioneve në Kosovë. Dhe thotë në Maqedoninë e Veriut, në Shqipëri, tash në vitin e fundit, janë rritur pensionet dhe në Kosovë vazhdimisht flitet për modelin e skemës pensionale që do të duhet të praktikohet në të ardhmen. Pra, të gjithë papërjashtim, në kohë fushatash, takohen me pensionistë, kryefjale kanë dignitetin e tyre, i di më mirë së onë e ti, gjithë këta këtu në studio, rëthonët në për cilat ka këtë një kalu si shtetë dhe si kjo shtetë zëtë mund të eksistante pa kontributin e prinderve tonë, gjyshërve tonë. Mirë po, kur dje puna për me izbatu ato politika, ato premtime në praktik, atër dalin edhe thonë, i rritën pensionet, sa i rritë edhe të euro? Apo dalin edhe thonë, i dham nga 100 euro? Dhe? Unë e kur kam diskutu me shëqatën e pensionistë... Ata bëjnë një pytje kështu. Kur e këshërë shumë figura që kanë bajtë poste drejtuset presidentit, kryetarit parlamentit, ministrave, janë pension vetë. Nuk e kanë mendu që kanë me dalë në pension ata, apo nuk e kanë atë gajle. Nuk e kanë atë gajle sepse kanë privilegje tjera. Jo, kanë privilegje tjera. Kanë privilegje tjera. Kanë privilegje tjera. Ajë që ka qenë disa mandate deputet, ajë që ka qenë kryetar, ata për vete e kanë siguru. Për ata rri pa me rak. Do të që sa mirë kanë ditë, shumë mirë e morë si shembul,
Ti e morë si shembull të mendu sa s'kan kujtu ata që do të Jo, po është dashur të kujtu për veten, po kujtu nëse kanë kujtu për veten mirë, për të tjerë keq, bjen edhe më keq kjo. Dhe kanë beneficione. Gjithë ata që pensionohen nga pozitat larta shtetërore. Atkëtësia është që sot në këtë shkallë të lartë inflacionit, ku gjithçka duhet të rishqyrtohet, edhe me ligje kanë të obligume ta rishqyrtojnë pensionin bazë, 100 euro deri në 265 euro. 40 e diçka mijë kanë qenë derivon që i kanë marrë 200